Çfarë është stërvitja Body Code dhe si funksionon? Metoda stërvitore Body Code përdor pajisjen EMS Training, një metodë e cila e ka zanafillën në mjekësinë e fizioterapisë. Kjo teknologji dërgon ngarkesë stërvitore drejt muskujve nëpërmjet elektrodave. Ne kundërshtojmë ngarkesën e elektrodave duke u ushtruar aktivisht, ashtu siç kundërshtojmë peshat, girat në palestër, për shembull kur stërvisim krah. Përballojmë ngarkesën dhe kryejmë punë. Djegim kalori dhe masë dhjamore. Rrisim rendimentin muskulor dhe përmirësojmë performancën stërvitore. Standardja e kësaj stërvitje është 20 minuta në javë. Efektet e saj janë të barabarta me 4 orë stërvitje tradicionale, sepse trupi juaj aktivizohet me 8 ngarkesa stërvitore njëkohësisht, duke përfshirë 8 muskujt kryesor të trupit. Rendimenti i lartë përftohet sepse çdo 2 minuta muskujt përshtaten, duke kërkuar një ngarkesë akoma më të lartë, dhe kjo garanton një progres të vazhdueshëm. Shijoni një transformim të shpejtë, efektiv dhe të sigurt me Body Code.